fire, cizme, po tregojndiçka. Ande. Pe kohet erdhe. Pe Arizonas. Sa vjet ke qëndrua atje? 15 vjet. Pse vendosi më? Ma shumë familje. Fëmija. Sa jam është pak pjesa më e vlefshme jemi. Arsia. Tërheqit Kosova me orë me mu miu këty venit edhe njëherë. Një 13 këm marrë për Amerikës. Veç në pandemijën këm marrë dhe vitin e parë që këm shku në këm marrë. 13 ka 24 orë. Lëtërem gata. Çfarë veture ki këtu, edhe cila është historia e ti? Kemi këtu Lincoln 88 Town Car, i thirë Signature Edition. Është pak ma special se tjera normal. Ja po pak ma special se edhe nuk kanë, veç 200 e dishka mi kanë produkta. Ku e gjete? Kush e gjete? Ku bo punën e këm pos pak me kire, me vetura, me edhe më ka orë të tejtë të kjo pa si surprizë e sape. Parë fuqi e ko edhe pse është i ashtë zakonë shumë në një atëtar stilin e vetë cilin e ko? Stilin e ko është shumë karakteristikë se është shajko mrena të elektronike askerët të tashtë nuk i kanë. Gjdo sen e ko elektronike, klima është, do më gjdo sen o klasik, asë një sen nuk e kom në ru. Elektronik, kret, po më duke që s'ka nevoj, kur gjesh me shtim rana. Ja, e ko, gjdo sen është klasik, gjdo sen është si kur ka dalë për fabrikës, përshë edhe punë në dure, se ko mrenshme, e ko shumë dishka unike. E ko edhe këtu i ko dishka unike kështu. Levizja, i ko gjdo se. Se timoni shumë i vogël krasi me vetura. Po, e ko pak ma, dishka ma interesant se normalja kjeri që është apsira kjeri tjetër. I ko me klim, e ko këtu dishka shumë spes. Qa është kjo që të? Kjo është për drita gjata. Po? Nëse vje kjeri, vetura vje dhe dhe më honë e banë vetë. Okej, vetë i dhisë dëgatat edhe qkuta. Pa. Që është sistem, që tashtë i vja ka njësë mja... Shumë kjere, tri halon nuk i kanë, dhe më honë. Unë e se kam për shumë. Pa, pasunë se kam, në tjetën në... Për ndryshe komfor, derin maksimum, a? Pa, komfor është, dishka është unike, këtu më nështë edhe regjistru më për trin... Për tre persona për para? Persona për para, pa. Okej. Dhe më honë është për gjasht persona. Pa, gjdo sen e ka. E kam me automatik me hap, me mbyll dyrt. Gjdo sen është, dishka është unike. Tregëm qëfar fuqi e ka motori? Nuk është shumë fuqit mo dhe bashkak se këtë një kam bo në të njërën e fuqijës. Po është 5.0 e ka maqinën. 8 ventës, së gjithur në me i V8. E ka 175 PS. Po, për këto, kjo është vetur klasike, nuk është vetur... Kjo është me dollë me salën... Pa, që është, e ki kuzhine për masë të të dhe salën për masë... Zdo sen është... Të, bravo, bravo, pas ke bu kjartë mirë. Falemderit shumë. Po të përstatët, me look. E këm përstatë pak, e këm përstatë. Qa po të në katë nërë të këtuit? Po e... A e mësu me ti? Ja mësu, ja kanë fillu më mësu. Pak u konë fillimi, u konë pak ma i shtirë se zdo njëre këshirë këtë dëmë, këmë në në ishtë një farë. Po, ja kanë fillu më mësu, po.